Dërmë jeti vdhet muaj ven, ti shkën qen si tjedhin qen, ti e gëzën qdo musliman. Ej mu bare kramazan, mirë se vjen o namazan, zim për musliman. Ti e gëzën qdo musliman. Ej mu bare kramazan, الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على من لا نبی بعده. E falendrojmë Allahun fuqiplot, vetëm atë e falendrojmë dhe vetëm për ti falje dhe ndim kërkojmë. I dërgojmë salavat dhe shumë selame Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, pasja dhe shpëtimi i Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti besnik, si dhe mbi gjitha ta besimtar dhe besimtare të cilet kanë pasuar, pasojnë sot e kësaj dite dhe do të pasojnë rrugën e ti deri sa takohen me Allahun fuqiplot. Të ndëruar vlezër, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Pas falëndërimit Allahut fuqiplot, një falëndërim edhe vlezërve të cilet jenë bo sebep që ne takohemi në këtë vend, lusim Allahun fuqiplot që ti shpërblej me shpërblimet e ti më të mira, që vërtet tjenë prej atyne që i ka përmend pejgamberi alaihi salatu wasalam, ai i cili i ashtron një iftar agjëruesit, ai i cili e ushqen një agjërues, e ka shpërblimin e ati, pa i mungu shpërblimi i agjërimit e ti. Ajo që ka dishta, edhe ajo që ka dua të them gjatë këtyre minutave të pakt, tu e pas parasysh se kemë disa hoxhallarë cilët kemë nevojë të ndëgjojmë edhe ata, është hoxha, Allah e shpërblefti, përmendi disa pika shumë të rëndësishme. Ajo që ka do themi ne është tri shancat e mëdha, tri gjera shumë të mëdhaja të cilat besimtarit nuk guxojnë me ikë, të cilat agjëruesit nuk guxojnë me ik. Shansat të cilat i kem në Ramazan, nuk i kem pas Ramazanit. Ndoshta kem diçka prej tyne, por jo komplet. E ato shansa janë kanë fillu me fillimin e Ramazanit, e përfundojnë me përfundimin e muajt Ramazanit. Shansa e parë që ka përmend pejgamberi alaihi salatu wasalam, e që kemi ndëgju shpeshere, është ku pejgamberi alaihi salatu wasallam thot: "Mensa me Ramadanin imanen, mensa me Ramadanin imanen wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai i cili e agjeron muajin e Ramazanit me një besim të plotë në Allahun fuqiplot, duke shpresuar në shpërblimin e Allahut fuqiplot, do t'i falen gjunahet. Shumë njerëz e fillojnë agjërimin, mirë po disa, apo ka prej tyne, që e kanë adetat punë, edhe nuk e këqyrë fort shpërblimin, nuk e këqyrë fort besimin që duhet me ndërtu karshi agjërimit. Dhe në thot, tjetë i bindur, se Allahu fuqiplot e ka urdhru, nuk duhet ketë dyshime, fijet dyshimit, edhe duhet shpresoj fuqishëm në shpërblimin e Allahut për atë që ka e ke bo. Shansa e dytë është, thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, men kame Ramadana imanen wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A i cili i përvishet namazit, falet pa asnjë pritesë, duke e besu Allahun fuqishëm gjatë këtij muaji, duke shpresuar në shpërblimin e Allahut, do t'i falen gjunahet,
ati personi. Më thot, edhe namazi, si lidhje e fuqishme, në mes teje dhe Allahut, duhet jetë shumë e vëmendshme, duhet jetë shumë e përqendrume, nuk duhet ketë fije për tesë, sepse në qofë se ka ndonjë fije për tese, apo pe shtyj pak, apo pe mungoj pak, atëherë çka? A është imani i plot, a është shpërblimi i plot që me arrit shpërblimi gjatë këti muaj? Në thot edhe ai cili e falë namazin, me bindje të plot në Allahun, duke shpresuar në Allahun, do t'i falen gjunat. U bon dy. E treta, thot pejgamberi alayhi sallam, men kame lejletul qadr, imanin wahti saben, gufira lehu ma të qaddeme min dhëmbi. Shonsa e tretë, ai cili, thot pejgamberi alayhi sallam, ngritë, thot, natën e kadrit, e lyp natën e kadrit, edhe nxan natën e kadrit, edhe nxon ato momentet natës kadrit, a? Po thot pejgamberi alayhi sallam, duke pas bindje të fuqishme në Allahun, dhe duke e lyp, dhe duke shpresun shpërblimin e Allahut fuqiplot, thot ati personi, ati robi të Allahut, ati besimtari, thot, do t'i falen gjunahet. Tri shansa shumë të mdhaja. Tri shansa cilat shpesher nuk t'i ipen, shpesher nuk ki mundësi me i pas para vetës. Do thot, nëse s'ki mundësi me shfrydzu njanën, atër tjetër, nëse tjetër, mirë po, kjo komplet është për agjeruesin, mos harrojmë, nuk guxojmë me lëm valla me na thon, pe lëm çeto ose pe kapim çe tjetrën. Po falem sa i përket agjerimit pak nxet. Vlerën, rëndsinë, peshën e agjerimit dhe knasin e agjerimit nuk e din askush përveç agjëruesit. Sikur se kanë thon ulemoja përparan, kanë thon sikur ta dishin mbretrit, edhe princat, ato që ka kemi në zemra tona kishin me ardh edhe me ne luftu. E une po thëm si kur ta dishin të tjere që po e hanë të nditin e gatë, se qëfar knasije po ndim ne agjeruesit, vëllajn kishin me bo gara që me ne te kalu. Ashtë është, aqë është knasi e madhe, është knasi sa që nuk ndëgjën ndo një agjerues deri me tani duku anku. Për asyje se Allahu është aji cili e lehtëson, nuk jemi na. Allahu është ai cili robrit e vet i fladit, nuk jemi ne. Allahu është ai cili e ka morë për sipër agjërimin tonë, nuk jemi ne. Sepse Allah Azza wa Jalla në një hadith kutsi po thot, çdo punë që e bën i biri Ademit është për to, përveç agjërimit. Elen han, elen pin, elen çdo knasi tjetër, edhe drejtohet ka unë, thot, me agjërim. Thot, e për agjërim, thot, unë e shpërblej. Gjithashtu, vëllazën, a ka pas dikush që i ka bo, i ka shfrydzu gjitha shancat, edhe i ka morë gjitha sukseset, i ka kur gjitha sukseset, ka pas burra të mdhej, ka pas burra ashtë mdhej sa që ne duhet t'i pasojmë ata. Ka qenë prej ty në Ebu Bekri, radiallahu ta'ala an, i cili ka thonë, kur është pyet pejgamberi alayhis salam, se oj dërguar i Allahut, ka thonë, sa dyri ka gjenneti, ka thonë i dërguar i Allahut 8. E kanë fillu me e pyet pejgamberin alayhis salam, se kush ka me hy për këtë dere, kush për këtë dere, pejgamberi alayhis salam ka thonë, për deren e namazit kanë me hy, namazlit, për deren e agjerimit kanë me hy, agjeruesit, për deren e sadakës kanë me hy ata cilët japin sadak, e për deren e gjihad kanë me hy ata që kanë bo gjihad, e kështu me radhë. E Ebu Bekri ka thonë, oj dërguar i Allahut, a ka ndë një, ka thonë që ka me hi për të në dyrt. Ka thonë, po Ebu Bekri, edhe shpresoj, thot ti t'jesht mesin e tyre. Po e përgzën pejgamberi alayhi sallam, në atë mes ku ishte. Përgzim shumë i mirë, lajmë shumë i mirë për Ebu Bekrin, me fjalë shumë të vogla, me punë shumë të mëdhaja. Edhe për këtë e meriton që ne me pasu. Edhe këtë përfund e vlazen transmitohet nga Ebu Hurejra radiallahu ta'ala an, i cili ka thonë se ka thonë pejgamberi alayhis salam, agjëruesit, besimtarit në Ramazan janë dhënë 5 gjona, gjona cilat nuk janë dhënë popujve tjerë. Thot e para, thot është, thot era e goje se agjëruesit, thot është ma e dashur, e ma e mirë, ma e kojshme të Allahu se sa era miskut. Një, e dyta, thot me lajket, thot prej mëngjesit, që fillon, thot, me bo, fillon me agjeru, agjeruesi, derin momentin,
kur t'i afrohet iftari, thot, me lajket, thot, lutën për agjëruesin. Para mendoje, kush jemi ne mu lutë për neve me lajket? Po neve jemi ata cilët ju kemi përgjigj Allahut, edhe Allahu në kanë ngrit. Vallaj në kanë ngrit Allahu Azzawajal. Sepse vera për neve du të me konë asgjohiq, të nxehtit temperatura du të me konë asgjohiq. Sepse është një ajet kuranor ku pejgamberi alayhis salam është nisë një betejë me shku në luftë, edhe ka pas prej munafikve të cilët kanë dalë dhe ju kanë thonë shokëve të pejgamberit, kanë thonë mos shkoni luftë, është shumë temperaturat mëdhaja. Kalu, la tanfiru fil harr, mos shkoni, mos delin luftë në këtë nxehtë kaq të madh. Thot Allah Azzawajal, kul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun, thuaj ju atyre, atyre njerëzve, thuaj ju se zjarri i xhehenamit është shumë më nxehtë, nëse jeni prej atyre që e kuptoni. La ilaha illallah. Do të thot, temperaturat e larta për ne janë freski, sepse ne ju kemi përgjigj Allahut fuqi plot. Edhe për ne është freski, edhe zemrën e çdo besimtarit është freski e madhe, sepse besimtari pret shpërblime. Edhe ju ka përgjigj krijuesit i cili e ka kompletu të tërin. E treta që thot pejgamberi alayhis salam, thot është në Ramazan, thot lidhen shejtanët. Edhe thot ju lehtësohet agjërimi besimtarëve. Edhe nuk shkojnë ata më botë vesht. A me shtin dyshim, edhe me lën krejt agjërimin. Kjo është lehtësim i madh për neve. E katërta, thot pejgamberi alayhis salam, është se me afrimin e muajt Ramazanit, thot gjeneti, thot fillan, thot me marë pamje dhe zbukurime prej të mirave në më të mira. Për kënë të zbukurot? Për agjëruesit. Andaj, thot pejgamberi alayhissalam, në këtë hadith, thot ndërkohë, thot duke u përgëzu, thot me hyrjen e natës së Ramazanit, thot ndëgjohet, thot edhe një za, thot nga fundi i arshit, për i cili thot bien gjethet e lisave, thot dhe njëhet një za shumë i bukur, shumë i mirë, shumë i kajshëm, shumë i ëmbël, thot edhe prej aty thot dalin hyrijat e xhenetit. Edhe thon, a ka ndokush që na ka kërkuar te Allahu, edhe ne të martohen për ta? A ju kanë nështru kush Allahut që ne të jemi pronë tina? Edhe e pesta vllazën është që besimtari agjëruesi e merr shpërblimin me përfundimin e Ramazanit. Është pyet pejgamberi alayhis salam, se o i dërguari Allahut, a e marrin shpërblimin e natën e Kadrit? E i dërguari Allahut ju ka përgjigj duke i thonë se punëtori kur e bën punën, shpërblimi për atë punë i jepet kur e kryen punën. Do thot, kur e përfundojmë agjërimin me lejen e Allahut, shpërblehemi për atë që kemi bë, lusim Allahun fuqiplot të jem për atyne që e ja japim hakun këtij muajit dhe dalim faqebardh nga ky muaj. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Më salatu, më salam. Jo, s'ka të më dhe një gëtë jemë, se. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, wa salatu, wa salamu ala sejdina Muhammad, wa ala alihi, wa sahbihi e gjimajin. Vetëm Allah unë e falëndërojmë, dhe vetëm për ti ndim dhe falë kërkojmë, e falëndërojmë të madhin Allah që në mundësoj të akohëm prapë në vlazit tonë nga klina. Kjo është heja tretë ndokët për mu. Dhe është knatësit jemi e se një që ka thonë pejgamberi alayhis salam, ajë cilë nuk e falendurën njerëzit, nuk ka falendru asë Allah në fuqiplot. Andaj në emën timë dhe gjematit timë, një falendurëj për ftesën që na keni bu. Për namazin natës bësë që e gjallarë të falen bëllë. Ishë Allah Zoti në mundësën ato këshilë që na ka njavë të vazhdojnë me to. Sot është ditë 17 të këti mujë të bekuar. Mu sot në këtë ditë të ndëruar Lazër ka ndodhë betejë e Bedrit. Musët në këtë ditë besimtar për asa viteve kanë gëzu fitorët madhe, për të cilën fitorët Zotin në Koranin famlar të përshkruun, fitorët për të cilët sëd në këtë vend aqtë vogël musliman kërenohemi ma atë fitorët që ka rritë pejgamberi alayhis salam
me shokët e vet ndaj u besimtarëve. Ne nuk do të ndalem të beteja që shka ndodhë dhe që ka ndodhë. Mja pa thu valë sot, pse në mesin e muslimanëve nuk ka bedër? Pse sot me musliman tonë shkelit në deri, mbyten, kalën, flakë, me qindra, me mija, me qytetet, me shtetet, të mëdha, dhe asë kur s'ka mundësi me qu dorën sepse o ka e bo diku i zullëm. Ku Zotë në Koran po thotë, wakana haqqan ale nasrul mu'minin, thotë është obligim i imi të ndihmoj besimtarve. Pse sot Zotë në atë aspekt nuk i ndihmon besimtarve? Ku ne, elhamdullah, obligimet për mundohem të i përfundojmë, andaj një djetar i madhë, i përfshim 5 këshilla që shkurtimisht i cekim, pse sot fitore nuk është mesin tonë? Duke fillu për neve e gjallarve, për shtipijeve tona, për gjamijave tona dhe për këtë gjematlive tonë, nuk ka një trëmf të madhë, nuk ka një beteje shumë madhë. Edhe pse nuk me agju se vështu, s'kena mëndu që në Gjakobë bëjë me fitar 200 veta, a s'kena mëndu kushe një klinë bëjë një fitar 100 veta. Pa dyshim që kja vështu, nuk kemi në ata neglizencë mi mu të mirat e Zotit. Mi pa ja madha që sot neve për na vinë është, sepse Zotit në Koran për thot, a i cili mëriton në fitoren i ka këtu 5 kushte. E para thot, e ledhine i me këna unë fil ardë, ata cilët i kena bo me këmbës në tokë, ata imi ne, bje të Ademit. Kushtin e pa që ka lip Zotit për neve, me qenë besimtar i drejtë. Pra besimi jo në tjetë i drejtë për Allah në fuqiplotë. Mos ketë laramuni, mos ketë herë po, herë jo. Jo atë ku makona e marë, atë ku nuk makona nuk e marë. Po gjitha sanë, që që kanë thonë shokët e pejgamberit për Bedrin, o dërguar Allahu, ti ecë, ne do të jemi pas teje. Ti ecë, ne vena ki pas. Nuk do të thojmë ty që ka thonë Musa a.s. Musa a.s. popullë vet, fethet fe katila inna ha huna ka idun. Shka Musa me Zotin tonë lufta, ne do të qëndrojmë këtu. Po thot, ti ecë, ne pas teje. Andaj e aja që neve sot në vynë, në përgjithësi si popull islam, ta pastrojmë besimin nga njollat e dyshimit, nga njollat e nifakun, nga njollat e bësytnive të kota. E para, thot, e dyta, o e kamus salem. Me dash me të një mu Zotit ty dhe mu dhe këtë besimtarve, do është për qëndrosh namazin tënë. Elhamdhila gjithë Ramazani, gjamia ti kemi platë. Mirë po është një pytje shumë e madhe. A thu valë, kush vazhdojmë pas Ramazanit? Djetartë ullën, sukur trektarë që i japin hesapet e veta, logarit e veta, që akum pas vetim gjatë vitit që e lash pas, edhe djetartë në kam su me logarit vetë vetën tonë. Ajë cili ka shku në haqë, pas haqët, që është puna ti? A shku me thonë haqët që i ka të lemën kry? Apo që ka ndodhë me ta? Edhe për Ramazanin, thonë djetartë me dash me di që është i pranun, radhë dhë barë pëtë vetën tonë, ditën e dytë bajramit, ku është në mazë jam? Mas të ven fitore për Zotit. Ku është namazi që më sabajnë e kom falë 30 ditë me hoqën në gjami? Që ndonë ditën e 35, asaj ditë e tjetë e steme, u harru namazi. Andaj me dashë marë fitoria, duhet e mi atat përkërës që cilët e falim namazin me gjematë në kohën e vetë. E teta Zotin në Koran për thëtë, kush që Zotin mi ndimu besimtarve është, e dhojnë zëqatin, e japin zëqatin. E që do mosën këtë mujtë bekuar, ku Allah Gjeleshanu gjdo të mirë, e shumë fishon një, 10, 7-10, Ramazani është pa numër. Një Allah din sa shumë muat, andaj dusë mos të ngurojmë amonetin e Allahot, porosin që në ka dhonë, ta dhojmë për jetë Allahot fuqiplot duke e ditë që është kusht i Islamit. E 4 dhe 5, ata cilët urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga keqja. Ti si musliman, nëse nuk je pa isë gjatë këtë Ramazanit me edukat pejgamberit a.s. kur më pa isë pas Ramazanit? Nëse ti si musliman nuk i pas mundësi nerva tuja mi shkatru gjatë Ramazanit, mi ullë nerva tuja, mi ngrit edukatën shumë atë lartë, folu tëndë, eci tëndë, punën që e bënë gjatë këtë ditës, pas Ramazanit ku fiton t'ja ta aftën? Edukata ma mira është tojnë djetartë vetë vetja, morali jo më të tjertë. Që shka thonë pejgamberi sëram në ditën e gjykimit, me i dashve të tekun dhe me afer me e ka me qenë a i cili ka pas akhlakun e mirë. Nuk ka thonë që e falë 5 vakë namaz. As ka thonë që është hoqë, është hafiz, është me diplomë të madhe, po a i që ka edukatin më të mirë për ju, vapëtën. E për edukata më mirë është që mujë Ramazanit është mujë fitores, të fitohet kjo edukat dhe më pastajt ecimit, edhe e fundit, le të ndalojmë nga keqja. Se cilin nga ne është përgjegjës, ka thonë pejgamberi në shtëpinë e tij. Prindi si prind, hoxha në gjami, mësusi në shkollë, ti e vëllon shtëpi tonë dhe ndale ata që Zoti
ta ka mundsu mi ndalë, e që lusim Zotin edhe neve një betejë e madhe të na ndodhë me vllazit tonë dhe motët tonë në Siri, qysh është lufta e Bedrit, e inshallah do Zotit dhe neve na gëzon me ndimin e ti, Allah i shpëlef për ndëgjim dhe pse pak e zgata, edhe njerë i faleminderit, Allah i shpëlef për iftarin dhe për ftesën, assalamu alaikum.